فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله عز وجل يثبت بيغامبير عليه السلام وما أنت عليهم بجبار تئو محمد نكشت رولي التمتين i dhunshëm dhe imponus për balë besimtarve dhe thires. Dhe gjeni djemë, kjo shumë më rëndësi. Shumë është më rëndësi. Allahu fuqiplot në form urdhrore e qartën dhe ja tërhek vrejtjen pejgamberit, dhe thot wa ma anta alejhim bi gjabbar, nuk këtë detyra jote për balë atyne që pëjtirën fe ti me marë rolin edhe statusin e ati njerit që ti i thirë me dhunë në fe. Ne ndo njerë po gabojmë. Ne ndë njëra i japim pa të drejt vetës kompetencë si kur ne ju bohemi komandanta njerëzve. Ty thirë në te, te ki qëllimin e mirë. Por nëse Allah u gjilal këtë të drejt nuk ja ka e pejgamberit, kush guxon prej neve me provu me marë këtë drejt? Allah, diqoni kjo shumë më rëndësi, pasha Allah unë më konë që na jemi të kujdeshëm në qëtë aspekt, kishin me përqafu praktikimin e fes edhe një numër shumë i madhe njerëzve. A dini që ndonë të ne, a dini që ndonë? Qohatë njerin në saba, hypë në hytbe, nuk o hoqë, edhe i dhezë mikrofonat, edhe donë njërë dhunshme me i detyru njerëzit me i ndi me folë për fen. Me i bova kia kjo një herë një njerit, mundim me kuptu drejtë se nështë ashtë dënjë një për juve, kishme pas dëshirë njerë me dalë që aty ku del hoqa, ose me hypë mimber, ose këtu ku jam ullë mune, edhe në donë, hajtë qëfar përjetimi është njëherë, ose me e marë këtë gjybën e hoqës edhe shalin, ti qesë njëherë dhe qysh po dokna. Në regullë kjo njëherë. Po me dojnë një njëri shumë herë kështu. Me gjërgjit kjo, nuk e di qysh duhet me analizu dhe nuk di si duhet me kualifiku këtë veprim. Po i këthemi ajetit, wa ma anta alejhim bi gjabbar, ti nuk je i dhunshëm. Mos i merë njerëzit për dhunë, hajde mu falë, le rakin, le duhonin, krejt këto duhet ofert ajon, duhet tjetë ofert shëmbullore, ofert me sjelljen dhe me etiken dhe me moralin, më shëmbullor nëse dëshirojmë efekt. Këtë të drejt, Allahu ja ka muhu pejgamberit alisam, e kushemi ne me usilë si komandanta me njerëzit. Falu! Kush jeti? Qeho, jo ndë njerës dhe gjëmatli ton, kusht të ka jep këtë drejt? Mor edhe 200 vjetë me i pasti që falësh, që 200 vjetë me u falë, edhe 200 herën qabe me u konë, edhe me e pas mjekërën të gjatë 200 kilometra, nuk të jep kërkush këtë drejt? Edhe 200 herë hafizi Kuranit me u konë, edhe luft me shku, edhe spodi që ka me bo, edhe krejt pejen me majt me buke me jep sadak, edhe 1 miliarder ose qat me jep, nuk ta jep këtë drejt kur kush ty. Këfeja Allahut. Nuk i kemi na fen, siguraj që mu qunë saba, edhe ka thonë unë jëmë halifa e muslimanve, ka pani ondër në saba, edhe unë jëmë halifa e muslimanve. Nuk shon kjo pun kështu? Nuk shon kjo pun kështu? Sa ondër atë unë i shon? Qka unë e kom qef? Nuk shkoj këtu pun kështu? Fadhekir bil Kur'ani me një khafu a id, dhe fundit se nuk e kemi te kalu pa kohën, më falni. Pasi që Allahu Dhul Gjelal e sugjeron dhe ja mërë të drejtën pejgamberit me usilë në njërë të dhunshme me ata që i thirë në fe, tash i thot fedhekir bil Kur'ani me një khafu wa id, përkujtoj ti ata me Kur'an, e kur i përkujton ti ata me Kur'an, ndoshta ata do të reflektojnë, ndoshta ata do të frigojnë dhe do të respektojnë Allahun të barë këva tala. Pra da i lëzër, kemi nevoj të reflektojmë dhe të marim të porosit arta nga Kurani ynë, nga feja jonë, me qëllim që t'jemi prej atyre njerëzve që oferta jonë t'jetë joshëse dhe e pranume prej të tjerve. Allahu na boft që sjellja jonë t'jetë shëmbullore, Allahu Dhul Gjelal na boft që t'jemi yrnek për të tjerët, vëllahu ta'ala alam.